Aldo, po pse mbyllet dera me Bishtin? Mbyllet dera me Blind, ka turp më të madh. Për atë pyesni zonë. Të gjitha bashkë lutem, se cili ka qëndrimin e vet. Vazhdo. Të dyja janë turp. A ditun kam ndier turp në radh parë për partinë time. Dhimbje të madhe se kam parë si Aldo për jashtë që kam shok, kishte edhe shok tjerë brenda. Kemi ndetur vite të tëra në opozitë dhe në pushtet. Kemi bërë betejë politike. Nuk do kapim me duar. Ajo që ndodhi atë ditë ishte turp vërtet. Në historinë e kësaj partie ka fotografi shumë të bukura. Që kanë bërë historinë e Shqipërisë. Po ka dhe fotografi të shëmtuara që ne kemi bërë sikur shqiptarët i harojnë. Ajo e datës 8 do jetë fotografi e shëmtuar për fat keq doroi gjatë. Se nëse kur ke kundërshtarin përballë dhe mund të ekzagjerosh, mund të kesh ekses, teprim, jo brenda vetes. Ishte turp. Kam ndier dhimbje sepse kisha miq dhe komunikoja në dy krah. Madje edhe femra në një krah dhe në krah tjetër. Dhe ishte e rënd, është e dhimbshme që njerëzit i sulen njëri tjetrin. Mbaron politika, ti mbaron dhe para politika që ne përdorin termin till. Ajo që luftë. Dhe treta është trishtim. Se ajo prandaj përgjë u ktheva datës 8. Ajo që ndodhi atje në datën 8 i ka kompaktuar në fanatizëm. Fiks. Nuk arrit dot të bisedoj me miqtë mi. Që kam në një krah dhe në krah tjetër. Edhe kështu jashtë tavolinës, na është prishur takimi i ditës me njerëzit që kemi ndetur gjithë ditën me njëri tjetrin. Dhe kjo s'u ka ndodhur vetëm mua, ka ndodhur gjithëve. Si mundet ne të bashkohemi? Ka vetëm një rrugë. Të iki njëri, mos vi tjetri. Të largohet ja dyrë që Basha dhe mos kthehet Beisha për drejtu partinë.